Përshëndetje ju, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Gjena dhe në videon e sotme kemi review të dy paletave nga një kompani indie brand suedeze që quhet Odinsai. Dhe nga që ju më kërkuat shumë në Instagram që unë të bëja review, dhe unë kisha shumë qejf të bëja review të tre paletave dhe të kompanisë në përgjithësi, t'ju japja më shumë informacione rreth saj. Dhe tani, pa humbur kohë, le të vazhdojmë me videon. Si fillim doja të nisja me një përshkrim të përgjithshëm për kompaninë Odinsai. Kjo është një kompani indie brand suedeze dhe është shumë e rinë në treg, më duket se bën 2017-ën kanë nxjerr lançimin e parë. Indie brand janë kompani të cilat financohen nga veprënari, pra nuk kanë financime nga kompani të mëdha, korporata siç janë L'Oréal, Estée Lauder e të tjera, domethënë si këto, siç janë edhe kompanitë të tjera që mund të njihni Juvia's Place, që unë e adhuroj, pastaj kemi edhe kompani shqiptare siç është që pikët nga Regana Beauty dhe Selene Cosmetics, të cilat vetë pronaret investojnë dhe jo dikush tjetër. Këto janë kompanitë e mia të preferuara se gjithmonë që sjellin inovacion, sjellin formulime të bukura, unike dhe gjithmonë kanë pasionin e tyre dhe duan ta shprehin në këtë mënyrë dhe më pëlqen shumë të suportojnë kanalin tim marka të tilla. Unë mendoj se janë marka të cilat e dëgjojnë shumë konsumatorin. Ne vazhdojmë me vetë kompaninë Odinsai, kjo siç duket edhe nga vetë emri. Ka temën kryesore mitologjinë skandinave, siç është edhe emri Odinsai, ku Odins është zoti i cili është zërsi i barazdeshëm me Zeusin në mitologjinë greke, pra është besoj se keni parë gjithë filmat Marvel e dini kush është Odin. Deri tani Odinsai ka ardhur në treg me 4 koleksione të ndryshme, ku ndër këto përfshin paletat të cilat janë të mëdhaja me 16 ngjyra, ka paleta të vogla që kanë sjell që kanë qenë me koleksionin e ri të Alva Dyshit dhe janë paleta të vogla me 6 ngjyra ku një ndër to është e ndarë në mes. Dhe pastaj ka edhe 2 highlighter palettes, lip stains dhe blushes. 2 formulime të ndryshme, një matte dhe një me shkëlqim. Në linkun poshtë të website-it të Odinsai, gjithashtu edhe të Instagramit, që të shikoni edhe më tepër dhe të merrni më shumë informacione edhe të vetë kompanisë, edhe se unë do i shpjegoj më tej. Tani vazhdojmë të çmimin dhe çmimi paletave të mëdhaja, të cilat janë me 16 ngjyra, është 26 euro dhe nëse ju porosisni mbi 50 euro, dërgesa është falas në të gjithë botën dhe vjen edhe në Shqipëri, është shumë e thjeshtë për të ardhur. Bëja një story time të vogël, kur porosita unë këto u bë një gatresë e vogël nga vetë kompania dhe më dërguan paletat, domethënë që kisha porositur, por ama me një faturë tjetër dhe u bën disa gatresa te DHL-ja sepse në që se ti porosit më shumë se 20 euro, tu në Shqipëri fillon dhe taksohesh. Dhe ishin shumë korrekt dhe shumë të sjellshëm, të na rimbulsonin paratë të cilat ne i paguam për pjesën e taksave dhe zhdoganimit. Ishin shumë të sjellshëm dhe korrekt dhe i sollën, nuk e patën asnjë problem, përderisa ishte edhe faji tyre në fakt, nuk ishte faji jon. Kështu që kjo më bëri shumë përshtypje, një kompani shumë korrekte dhe ndonjëherë kur porosit online dhe jashtë shtetit është pak e vështirë dhe ndonjëherë je edhe skeptik, por ja u garantoj që Odinsai është të mërësisht korekt. Këto paletat, si që tash e 26 euro dhe kanë 16 toni që i bie 1.6 euro, një rrethore e vogël kushton 1.6 euro dhe nëse ju e përdorni njërë nga paletat për një vit të tërë dhe ju e përfundoni të gjithën, i bie që ju keni harxuar në muaj 2.16 euro. Pra janë paleta shumë të lira për formulimin dhe ato çfarë japin. Unë jam shumë e surprizuar dhe sigurisht do flasim edhe më tej për formulimin e paletave të dy, shikoni edhe se unë kam realizuar këtë look, por në përgjithësi kompania ka çmimet shumë të arsyeshme dhe qenë shumë që dërgon edhe në të gjithë botën dhe ne në Shqipëri. Ndonjëherë fatkeqësisht shumë kompani nuk bëjnë dërgesa edhe në Shqipëri. Por në qëse ju porositni edhe mbi 50 euro, ju keni të dërgesën falas. Pastaj përsa i përket pjesës të doganës të në Shqipëri, është në varësi edhe të shumë që ju paguani. Unë nuk e di mirë se u bëjnë nga tres, por më duhet se i binë të rrët 13.000 lek që të paguaj ashtë doganimin, pra për shumë që unë pagova, do me thanë. Po gjithsesi ato pasaj me llogaritë këtu në Shqipëri, nuk e se bëni do të vetë ju. Jo.
Dhe pjesa më emocionuese edhe që unë vdes një qip për paketimin. Nuk e di, ndoshta është pjesë pak e mërzitshme, por unë e kam shumë pasion të flas për paketimet dhe dua që ato palete që kam ose ato produkte që kam të jenë disi të veçanta ose të jenë të bukura për të parë. Se fundja është një eksperiencë më vete, blerja make-upeve dhe nuk është se unë bler make-upi nga halli, unë bler make-upi nga qefi dhe sigurisht dua që ti më të pak shohë për këtë velur. Dhe paketimi që erdhi kjo është paketimi këtu. Që e kam vënë në display sepse më pëlqen shumë, ja po e marr ta. T'ja u tregoj. Dhe është një karton i vogël roz, nuk është ndonjë gjë kush e di se sa unike, dhe këtu ka emrin e kompanisë, pastaj edhe këtë janash, dhe pastaj për hap brenda. Është një paketim i tillë, domethënë. Edhe ka gjithashtu edhe këtu markën dhe pastaj brenda kishte këtë letrën, të cilën do i bëj një foto dhe do lë këtu në ekran, në qoftë se doni mund të ta lexoni, dhe ishte shumë cute dhe shumë e lezetshme, më bëri shumë qejf kur e pash. Ai adhuro kur dërgojnë letra kompanisë, se nuk e di ndjen kështu si e për këtë velur. Dhe këtu brenda pastaj ka logon e kompanisë. Shumë detajiste, më pëlqeu shumë e thjesht, dhe duhet shumë bukur në display. Dy paletat ishin të rrethuara nga ato letra që janë kështu si fluska, që paketojnë zakonisht, më thëmë bubble wraps. Ishin të paketuara shumë mirë, kështu që nuk është se duke në një problem gjatë dërgesës, që të thyen ose diçka të tjetë, sepse janë dhe formulime shumë të buta, të thyet do flasim më vonë. Dy paletat që janë porosita janë nga dy koleksione të ndryshme, dhe këtu kemi koleksionin e parë, dhe është Alva Nishi. Kjo është një paketim fantastik, shumë i kuruar në detaje, dhe më pas kemi Alva Dyshin, i cili është pjesë magnetës. Është wow, kjo është në 3D, kjo pjesa këtu. Është nuk e di, wow. Atë ishte më vitur vetëm nga paketimi dhe keni parë kush më ndjek në Instagram, më ka parë se sa shumë story kam hedhur me këto paleta, sepse thjesht janë nuk e di. Unë paketimin e vlerësoj 1000, sepse nuk kam në koleksionin tim paleta kaq shumë të bukura. Paketimi nga brenda është po ashtu e njëjti me atë që ishte nga jashtë, thjesht ka një teksturë tjetër dhe është shumë e lezetshme për të gjithë ju që doni ASMR dhe pëlqeni, është diçka e tillë. Është si e gdhëndo me pak fjalë dhe janë këto lulet. Dhe është shumë inspiruar nga elfët e tokës, me sa di unë, të këto të pyjeve, të luginave, diçka e tillë. Dhe pastaj ka elfin që është holografike, gjithashtu edhe emri i paletës që është në mes, dhe më pas disa yje, të cilët këto pjesa e yjeve këtu është edhe brenda te pjesa e pasqyrës, ku kemi disa yje këtu dhe janë shumë të bukur dhe holografik në të njëjtën kohë. Pastaj kemi pjesën e toneve, ku është brenda dhe paketimi nga jashtë e përshkruan shumë bukur edhe tonalitetet që do kemi te paleta brenda dhe kjo më pëlqen shumë. Dhe pastaj siç e shikoni këtu, është unike. Kur e këthe në këtë mënyrë, nuk duke të qka thop, paletë si gjithë tjera, pasaj e këthe në këtë të drita. O zot, yllë, adhurim total, nuk e dinë në fakt. Ka shumë detaje që ka kjo paletë, është thjesht mind-blowing, dhe unë jam shumë e lumtur, sepse duke që kanë shumë pasion për krijimin e paletave dhe duhet nga e vërtet suportuar brendet e tila për të nxirë gjithmonë edhe diçka më unike. Pasaj nga anaj, mbrapa, është pashtu e një taj gjë. Me emrin edhe me këtë zanën e vogël, me këtë elfin, dhe pastaj ka edhe emrat e tonaliteve të pashtu. Këtu nuk kemi ingredientet, por ama kemi vendin e prodhimit i cili është në Kind dhe distributori që është në Stockholm. Pashtu e një taj gjë është edhe me Alva Dyshin, dhe si që ishte pjesa paketimit nga jashtë, është edhe nga brenda dhe me të njëtën tekstur, pashtu si Alva Nishit, dhe në ndryshim nga Alva Nishit, pjesa e zanës dhe emri i paletës është 3D dhe pak me ndryshim se pjesa tjetër, do me thamë. Pastaj nga brenda, ndryshimi tjetër është që te pjesa e pasqyrës kemi disa flutura dhe nuk janë 3D dhe nuk janë me shkëlqim si që ishte te paleta Alva Nishit, dhe pastaj tonalitetet janë këto. Këto janë më shumë të zana e ujt, do më thëmë prapë mistike dhe ta jo fusha e elfëve, kuptohet shumë mirë edhe nga emri. Dhe shumë bukur, po ashtu ka të njëjtë edhe detajet të bukurat, të pjesa rrethore, kur del në dritë, janë. Du t'i shikoni më vërtet nga afër, se si janë një adhurim më vete, detajet janë fantastik. Po ashtu edhe pjesa nga mbra, ka emrin e ngjyrave, distributorit dhe vendi prodhimit. Gjithashtu
sot në këtë video doja të flisja edhe për pjesën e përbërësve, të cilën nuk e keni te paleta, por ama e gjeni në website, që përmenda dhe më lart, është e prodhuar në Kinë, është cruelty free, por jo vegan, jo vegane. Nuk kam gjetur asnjë të thënë që ajo është vegan. Përbërësit që ka kjo paletë janë përbërësit klasik të paletave të ndryshme që prodhohen në mënyrë të tillë, por në ndryshim të disa tonaliteteve, të cilat janë tek Alba 2-shi. Kemi dy ngjyra të cilat janë glitters, Pink Star dhe Pop Rocks. Dhe këto janë me copëza glitteri, me copëza dziza, dhe si pas FDA-s, këto nuk janë eye safe, pra, dhe nuk duhen përdorur afër syve. Unë personalisht nuk e kam problem, adje e kam përdorur edhe sot në këtë look, dhe më përpara kam testuar. Nuk e kam problem tonalitetet që cilat kanë dziza, ose thjesht glitters, por dia më që kanë njerëz të tjerë të cilët kanë sy shumë sensitive dhe kanë merak se mos ndonjë nga këto copëzat e dzizave do futet në sy dhe do e çaj. Kështu që nëse ju keni këto probleme, ndoshta duhet ta keni parasysh pjesën e këtyre tani do kemi tutorialin dhe është tutoriali i këtij lookut që kam bërë tani. Jam munduar që të përdor disa tonalitete nga të dyja paletat. Do shikoni që këto paleta janë shumë të përshtatshme me njëra tjetrën. Në Instagram do shikoni edhe looke të ndryshme me këto paleta, kështu që shkoni më ndiqni në Instagram. Dhe tani le të vazhdojmë me tutorialin ku do flas për formulimin e tyre. Nis me paletën Alba 1 dhe do bëj një bashkim të ngjyrave Morning Glory dhe Camellia, ku do i vendos te pjesa e koskës së syrit, vura re që ishte një ngjyrë perfekte për të sfumuar atje si ngjyrë tranzicioni. Nga njëta paletë mora ngjyrën Peoni, e cila është një ngjyrë pak më e errët, por në të njëjtën tonalitet me dy ngjyrat e tjera, dhe më pas e sfumova me një furçë sfumuese pak më majë, sepse doja që të ishte më precize. Dhe vura re që kjo ngjyrë në ndryshim nga të tjerat nuk ishte dhaj shumë opake dhe donte më shumë ndërtim të ngjyrës, pra duhej disa shtresa për të arritur në një thellësi të tonit. Por kjo është një gjë shumë e mirë për fillestarët, nëse keni vështirësi në të sfumuar, kjo është perfekte sepse do ju japi atë mundësinë që ju të sfumoni në perfeksion. Jesh kam e bërë edhe prerjen e syrit dhe me ato tre tonet Cherry Blossom, Dahlia dhe Lilac, do i vendos si pas radhës. Si fillim vendosa ngjyrën më të errët, që është Cherry Blossom, e cila ishte pak më chunky si të tjerat dhe kishte pak fallout të pjesa e syrit, por nuk ishte fare problem sepse direkt mund ta hisha. Me këtë look mundova që të vendose të gjitha ngjyrat duke lënë një viz të holl, sepse më pas do vendos një ton me glitters. Tonet e aplikova me një furçë të thatë dhe më pas për të patur një shkëlqim më të theksuar vendos edhe me gisht. Te Alba 2 mora Pink Star, e cila është një pure glitter, dhe mora me një fushë të tillë e cila është për eyeliner dhe vendosa te ajo hapësira që thash do e lini mbosh. Mirë do ishte që të kishit edhe një glitter glue, por gjithsesi unë nuk pata asnjë fallout. Për të theksuar më shumë pjesën e syrit, vendosa të marr kofe në një furçë që është me kënd për të krijuar një eyeliner të vogël dhe të sfumuar. Kjo ishte e gjitha. Më pas vendosa edhe qërpikët në stilin Fairy nga Regana Beauty dhe ky është looku përfundimtar. Shpresoj që të ketë pëlqyer. Dhe tani do ju jap mendimin tim përfundimtar për sa i përket këtyre dy paletave dhe do thoja që un kam mbetur shumë e kënaqur nga ato dyja koleksione. Thoja që këto shumë shpejt janë kthyer në paletat e mia të preferuara për disa arsye. Kemi pigmentimin e lartë, tonalitetet unike, shumë lehtë të sfumueshme dhe janë shumë beginner friendly. Kanë përmasa perfekte dhe mund t'i marr kudo dhe nuk është sezon shumë vënd. Doja të flisja për secilën paletë më vete dhe të jap mendimet përfundimtar për secilën nga ato. Si fillim do doja të nisja me Alba 1-shën dhe do thoja që është një paletë në që se ju jeni adhërues të ngjyrave neutrale, kjo do ju pëlqej shumë sepse në të njëjtën kohë do sjelli edhe pak më shumë ngjyrë në koleksionin tuaj, por ama nuk do japi një ndryshim shumë drastik në koleksionin tuaj. Këtu kemi një formulim shumë të bukur të ngjyrave mat dhe atyre shimmers. Dhe të specifikoja që me këtë paletë ju mund të krijoni nga lukët më bazike të ato më glam, por diçka negative të cilën do jepja për këtë paletë nuk është shumë e errët, pra nuk do japi shumë thellësi në lukët tuaja dhe do thoja që për vajzat të cilat kanë tonalitet të errët të lëkurës, dhe kur them tonalitet të lëkurës të errët, flas më shumë për vajzat që janë të tipit të lëkurës si Andresa, që Andresa Arditit dhe më lart,
Vajzat e tila besoj se nuk do i përshtatej shumë kjo paletë, sepse është shumë shumë e lehtë si ngjyrë. Mund ta kombinoj edhe me paleta tjera, gjithashtu edhe me paletën tjetër. Dhe do thoja që është një paletë e cila shkon shumë bukur në çdo stin të vitit, madje për tani në vjeshtë është perfekte, sepse ka këto ngjyrat si neutrale, të ftohta, të cilat janë shumë në modë, këto mauve, kështu. Janë shumë shumë të bukura dhe vjen pak si neutrale, jo shumë vibrante. Tani vazhdojmë me paletën tjetër që është paleta Alva 2, dhe është koleksioni miri nga Audience Eye, krahas dhe disa paletave të tjera. Dhe do thoja që kjo është një paletë që është si ylber, por ama përcjell një histori shumë kohesiv dhe mua më pëlqen. Duket pak intimiduese në fillim sepse mendoni që dalë se çfarë do bëj, por ju garantoj që kjo është një paletë e cila të cilën ju mund ta shfrytëzoni në maksimum duke krijuar nga lugët më bazike. Ja u garantoj për përdita, për shembull mund të përdorni tonin aprikot dhe pastaj kofi pak të pjesa e jashtme dhe duke përfunduar me kristal dhe jeni shumë bukur për të dalë për përditshmëri dhe më pas mund të bëni dhe diçka më ekstravagante duke përdorur pjesën e ngjyrave blu dhe jeshilet e ana tjetër dhe siç e shikoni është ndarë në dy gjysma. Ku është pjesa më e ngrohtë dhe pjesa më e ftohtë. Është një paletë e cila ju nxit shumë imagjinatën dhe unë i adoroj paletat të tilla. Por diçka negative të cilën do thoja për këtë paletë është ngjyrat që janë me glitter, sepse në ndryshim te paleta tjetër me vërtet ka xixa, por ama nuk janë ashtu të theksuara, disa këto janë pure glitters. Nëse ju keni sy sensitiv, nuk do ja këshilloj fare që ti prekni të tone, sepse me vërtet mund të rrezikoni, nuk do doja që ju të rrezikoni kaq shumë për 2 tone, se nuk u bë fundi botës. Nëse ju nuk e keni problem dhe nuk do i përdorni këto, por ama doni që të keni këtë formulim të kësaj palete, sigurisht shkoni. Por nëse ju e keni shumë problem dhe do ju duket sikur nuk do e përdorni në maksimum paletën, më mirë mos harxhoni lekë kot dhe merrni diçka tjetër dhe mund të merrni dhe nga ato paletat e vogla që janë me 6 ngjyra që janë afërsisht me këtë histori ngjyrash. Por ama nuk kanë këto glittersat. Këto ishin mendimet e mia, vetëm nga eksperienca ime, sigurisht që mund të keni mendime të tjera, nëse ju e keni provuar këtë kompani, keni dëgjuar ose çfarë mendimi keni, ju lutem lini në komentet poshtë. Jam shumë e lumtur që t'i lexoj edhe ato dhe shpresoj që t'i kem ndihmuar dhe t'i kem prezantuar me një kompani të cilën ju nuk e keni njohur më përpara dhe t'i kem qenë edhe të keni qenë informacione të nevojshme për të vendosur nëse doni t'i blini ose jo. Gjithsesi lini mendimet tuaja poshtë, do doja shumë t'i lexoja dhe gjithashtu nëse kjo video ju ka pëlqyer dhe doni të më supportoni, mos harroni të bëni subscribe, të jepni një like, do ndihmonte shumë dhe mund të më ndiqni në Instagram për të parë lugjet të ndryshme që do krijoj në vazhdim me këto paleta dhe paletat të tjera dhe bashkë shihemi në videon tjetër. Bye.